Autoriteti i portualit Durrësit vjen të zhvilloj prokurime publike në një kohë kur Kryeministri Edi Rama ka paralajmëruar se pranverën e këtij viti do nisin punimet për projektin e jahteve. Me nisjen e zbatimit pika doganore dhe infrastruktura teknologjike e këtij porti do zhvendosen në vend tjetër, por pavarësisht këtij plani që ka qeveria shqiptare së bashku me kompaninë arabe Alabar, drejtuesit e portit të Durrësit vjojnë të shpenzojnë para për rikonstruksionin e godinave dhe blerjen e vinçave e mjeteve të tjera që do të zhvendosen. I tillë është edhe tenderi për zbatimin e projektit për zyrat modulare për agjensitë doganore, prokurim ky që ka kapur një shifër prej 863 milion lek të vjetra. Fonde do t'jepen nga drejtuesit e autoritetit portual Durrës, ndërsa kompania që ka fituar tenderin për rikonstruksionin e godinës është pikërisht firma Kleiger Construction me pronar Sadik Lumin. Të gjitha këto veprime janë kryer paralel me kohën kur qeveria shqiptare shpaloste projektin e nisjes së punimeve për shëndrimin e portit të Durrësit në një pikë atraktive turistike. Pak ditë më parë Ora News zbuloi se që prej datës 9 shkurt drejtuesit e këtij institucioni kanë hapur procedurën për blerjen e një vinçi MBC me vlerë prej 432 milion lek ose 3.560.000 euro. Procedura është në kryerje sipër dhe po zhvillohet në një kohë kur pronësia mbi autoritetin portual Durrës i është hequr Ministrisë së Ekonomisë dhe i ka kaluar Ministrisë së Financave.